Banorët e rajonit nr. 2 kanë zhvilluar një dëgjesë publike në kuadër të diskutimeve për projekt buxhetin e bashkisë në vitin 2022. Në kuadrin e hartimit të projekt buxhetit të vitit 2022, ka nisur në bashkinë e Beratit dëgjesa publike, e cila zhvillohet nëpërmjet bashkëbisedimit midis banorëve të qytetit ton dhe specialistëve të fushave të ndryshme të institucionit të bashkisë, që përfaqësohen edhe nga nivelet më të larta drejtuese të këtij institucioni. Ditën e sotme ka qenë radha e banorëve të rajonit nr. 1, të cilët kanë qenë jo thjesht dhe vetëm pjesëmarrës në këtë takim, por kanë shprehur të gjitha mendimet e tyre në dobi të zhvillimit të zonës së tyre për përmirësimin e nivelit të jetesës në komunitet, por edhe për të dhënë sugjerime në aspekte të ndryshme që lidhen kryesisht me investimet e pritshme të bashkisë së qytetit ton. Zotria përmendi dhe të paktën ajo që mua më intereson ishte rruga nga poliklinika deri me kodrën e sulmit në Breg, nga Qigjika dhe ishte 500 metrë katror, që do të thotë në metër linear i bia përsisht 200 metrë, 200 metrë linear. Që do të thot, nga poliklinika deri tek zyra e punës, pjesa më gangrene e zonës ngelet po e njëjtë. Janë marrë masa vazhdimisht duke u hedhur çakull. Me fillimin e shirave, çakulli kthehet një problem vete, gropat që hapen makinat, kjo është në koston tonë, do të thonë se është dëm tek dëm material tek makinat. Unë do të sugjeroja të paktën këtë pjesë deri tek duke nisur për oj, zotria përmendi dhe kanalizimin e ujrave të bardha dhe ujrave të zeza aty. Shumë e vërtetë është edhe kjo pjesë. Kanali i ujrave të zeza aty është i hapur. Banorët që banojnë në stinën e verës është një tmerr i vërtet. Kalohet ajo aroma e pakëndshme. Unë nuk e di se si mundet të jetojnë shëndetshëm atje ata. I kam dërguar video Joanës, video të rrugës, se si ndodhet, i kam dërguar video në njëjtë Zotit Bojagjiu, i kam dërguar të njëjtën video kryetarit të bashkisë. Nuk e di nëse do arrijej me kaldrëm deri në kodrën e sulmit apo jo, por nëse nuk mundet paktën të merre një masë çik më serioze se sa çakulli. Nuk mund të mbajmë do të rrugën vazhdimisht me çakull, nuk mund të ndalojmë do të shirat, pas çdo shiu aty do prishet. Do të sugjeroja inshtrim me beton. Nuk e di, unë nuk jam as inxhinier, nuk jam as arkitekt, as ekonomist, kam tjetër profil, por të paktën, sa do shtrojë 200 metrë linear, se kaq nuk besoj se mund të shkojmë më tepër, 500 metrë katror, pjesa tjetër të zvendësoj me beton. Edhe kam përshtypjen që do ishte i zgjidhja më e mirë dhe më ideale e mundshme për këtë pjesë. Në lagjen 22 tetori, gropa. Plera turgulluan, lulishtja stollet i ka të thyra. Edhe prej cop dras nuk vend të stollat të rinë njerëzit atje, të stollat, edhe bloku që banon kryetari dhe i dashu i Luciano, stollat po janë ashtu. Është një banjo, aty ka qenë që në kohën e lashta. E kam bizetuar falë zotit, shoku ime feminist, i kam thënë, Gjulianës i kam thënë, kretarës i kam thënë, por nuk kam mundësi kjo bashkia t'japi drejtim asaj banjo, o ta bëj banjo, o ta prishi, o ta dialosi, qërë doj ta bëj. Vetëm mos ta shikoj ma shuat banjo. Turistat vinë dhe ati e ndalojnë, në kema ati e dhe je formacion më falë që ngrita, a ja formacion turistat e shikojnë banjo, del liru se në shelet. Është një kinema e vjetër këtu. Ajë të pa aftini? Nështë problem kone. Është berë edhe ajo banjo publike. S'kini mund të tipë një drejtim me ato masë, s'ka fuqi shteti? Stolat e parkut, ata punëtorët, nuk i shikojnë drejtorë, nuk i shikojnë se kam dhe mikët e. Nuk i shikojnë të stolat? Drasat e këtyra, po vejnë, top drasat jetë. 30 qytetarët, edhe syri të vretë. Mjek në Kala nuk ka. Më përpara vinte mjeku njërë në javë në Kala. Tani nuk ka më. I femjeria që është, zotria i femjerë në Kala, është një qëndër, sa të themë, më vjen turp të flasë. Një dhomë është, po. Vetëm dhomë, mjeku nuk mund t'i thuash. E dyta, në Kala, stola nuk ka. Aty tek yra e Kalas
janë dy stola pedrase të shkatruara. Me gjithatë me ato që janë ulen plejt e kalas aty, por vin makinat edhe u dalin për para, parkojnë aty. Duhet të ketë vënd më njanë për parkimin. Edhe në fund të shëndrialës asë një stol nuk ka. Një nulishte për kalan nuk ka. Ku dorin banor të kalas? Plej të kalas, se plej kanë ngelur në kala. Ku dorin? Lagja Zdonika Kastrioti. Unë do kësha dëshirë që aty të lagja jonë, pra të bloku i Fadila Sufit, për balë varezave, të bërëshin që ndryqimi, sepse aji ishte i berë, po u vos një kabull, si që thonë edhe, ndryqimi nuk ekziston, është shumë erësirë. Pastaj, shumë interesante ishte kjo përmendja e shtimit të stolave për moshën e tretë, se aty po fillon rinia po ikën, nuk ka mosha e tretë, është gjithmonë në shtim. Shtimi stolave lulishteve duhet të vazhdoj, edhe mbeturinat, edhe pse aty ka një firmë kontraktuale, duhet që mbeturinat të shtohet edhe në një kosh, apo dy kosha më shumë, për mbeturinat që mos të derdhen më shumë. Këto dëgjesa publike do të zhvillohen kryesisht në ambientet e sallës së mbledhjeve të Këshillit Bashkiak dhe sipas një kalendari të përcaktuar më parë nga ana e aparatit të institucionit të bashkisë. Gjithçka do të vijojë në ditët në vazhdim edhe me banorët e rajoneve të tjera të qytetit, me qëllim që buxheti i vitit 2022 të përmbledhë dhe përmbush brenda tij të gjitha kërkesat më të domosdoshme që i shërbejnë interesave të banorëve të Beratit.